Festa e Kurban Bajramit u kremtua dhe në Lezhë, me mesazhe paqeje e harmonie për njëri tjetrin, si dhe lutje për më shumë begati. Dhjetra besimtar musliman falën namazin në xhaminë e qytetit. Teksa foli për simbolikën e kësaj feste, Muftiu i Lezhës Sadetin Kotri përcolli mesazhe paqeje, solidariteti dhe dashurie ndaj njëri tjetrit. Ai theksoi rëndësinë shpirtërore të kësaj dite dhe rolin që ajo ka në forcimin e lidhjeve njerëzore dhe të besimit. Kjo është një festë e begat, një festë që na tregon sakrificën që duhet të bëjmë për njëri tjetrin, për të mirën e përbashkët dhe për mirëqenien e përbashkët. Duhet të sakrifikojmë së bashku për të mirën dhe për harmoninë dhe çdo gjë tjetër që është e mirë për mbar njerëzit ku të ndodhen. Dhe së fundi ju uroj për shumë vjet dhe gëzuar Kurban Bajram. Festën e Kurban Bajramit e uruan edhe përfaqësues të pushtetit vendor dhe të Partisë Socialiste, të cilët zhvilluan vizita në Myftininë e Lezhës. Besimtarëve të besimit islam në qargun e Lezhës, por në gjithë Shqipërinë, ju uroj festën e Kurban Bajramit, paqen, harmoni, begati e shëndet familjet e tyre. Në emër të Bashkisë Lezhë duhet ju uroj të gjithë besimtarëve të komunitetit musliman gëzuar Kurban Bajramin, qoftë kjo festë harmoni, begati dhe mirësi në të gjitha familjet tuaja. Pas faljes së namazit, besimtarët uruan njëri tjetrin për feston, duke vijuar me vizita tradicionale në familje dhe të afërmit gjatë gjithë ditës. Kurban Bajrami është një nga dy festat më të mëdha të Islamit që simbolizon sakrificën, mirësinë dhe përkushtimin ndaj Zotit.